Atëherë mirë se na keni ardhur. Sot kena nderin me pas edhe Damiç që na gjenden pranë gjithmonë. Siç është kryetaria, perfektja, kryetaria Këshillit, Nersada, Feleku, tonë me radhë. Një mesazh kisha dhënë se këto njerëz që kena në praninë tonë, që i këtë kategori ta shohin një fije më me përparësi. Jo se nuk e shohin, por ta ketë një mesazh si në të ardhmen çifte i fije më përparësi. Unë kam kënaqësinë të jem çdo vit pjesë e këtij takimi, ku të gjithë bashkë ne festojmë. E rëndësishme është që të gjithë bashkë, si këtë ditë, të jemi për ditë. Dhe unë këtë përpiqem ta promovoj, ta mbështes, në sajtë një bashkëpunimi të mirë, shumë të mirë që ne kemi me organizatën, por edhe me të gjithë ju, në sajtë të shërbimeve që ne përpiqemi që t'i japim. Shumë rëndësishme është me thanë që ne në fakt jemi sot një ditë për para 30-orit, që është një ditë e rëndësishme për vëmendjen e shoqërisë, pikrisht për ata që kanë aftësi të ndryshe. Dhe në Shqipëri, po në të gjithë botën, janë shumë prej nesh që kanë aftësi ndryshe. E shpesh për shkak të aftësisë ndryshe, ne nuk kemi mundësinë që të kemi të njëjtin akses të barabartë në shërbime. E pikrisht 30-ori është një ditë që sensibilizon shoqërinë, familjet, institucionet, organizatat për bërë më shumë për të krijuar atë që quhet e drejta e barabartë për të përfituar në një shoqëri që të gjithë ne, për shkak se gëzojmë të njëjtat e drejta si njerëz, si përfitojmë. Unë dua të përgëzoj organizatat që punojnë në këtë drejtim, patjetër Bashkia e Shkodër ka në vëmendjen e vet në punën e saj pikrisht punën për përmirësuar shërbimet për personat me aftësi ndryshe. Pavarësisht aftësisë, ne jemi përpjekur që shërbimet tona komunitare, në qendrat tona komunitare, në qytet dhe në njësi administrative, të ofrojnë shërbime në mënyrë që t'i përgjigjemi një nevoje. Janë fëmijë, janë gra, janë burra, janë të rinj, janë në moshë më të thyrë, ne përpiqemi që në qendrat tona të mund të shërbim për nevojën që ka, pavarësisht aftësisë. Ka qenë një dhe mbetet sfide jona përgjigja pikrisht e nevojës për shkak të aftësisë ndryshe në territor. Pavarësisht asaj çfarë ne kemi bërë deri më tani, dhe unë do t'i përmend disa për të kenë në vëmendje të gjithëve të ne prej nesh këtu si një përpjekje që ne si komunitet bëjmë. Përsëri ne kemi sfida të tjera përpara. Edhe do duhet ashtu si kurse bashkërisht sot të mund t'i përballojmë edhe të mund t'i tejkalojmë një nga një. Unë dua të kujtoj që ne kemi në Shkodër qendrën e parë ditore për fëmijët me aftësi ndryshe. Kemi laboratorët e terapisë me anë të punës me Balt, kopshtarisë në serët e luleve. Aktivitetet të fizioterapisë gjithashtu janë shërbime të vlefshme që janë pranë qendrave tona. Qendra jonë kryesore ditore dhe rezidenciale është qendra e zhvillimit, por ne shërbejmë edhe përmes shtëpive familje për fëmijët me aftësi ndryshe në partneritet me shoqatën Shpresa, por edhe me të tjera organizata për ata fëmijë që kanë më shumë nevojë. Ne kemi përmirësuar dukshëm aksesin në rrugë, aksesin në trotuare, kemi përmirësuar aksesin në institucionet e reja që kemi ndërtuar, por jemi përpjekur që të riparojmë dhe të rikthejmë institucion rast pas rasti aksesin dhe të përmirësojmë aksesin në institucionet ekzistuese. Dua të kujtoj biblioteka e qytetit ka qenë institucioni i parë që ne kemi filluar punën për përmirësimin e aksesit, qendra rinore atelje e të tjera. E ndërkohë në të gjitha ndërtesat private, ne të gjitha lejet të ndërtimit që i japim duke marrë në konsiderat pikrisht kriterin që plotëson për aksesin, krijimin e aksesit barabart për të gjithë. Ne kemi mundësuar që të ndërtojmë këndet të lorave në Shkodër, dhe risia dhe eksperienca mirë që kemi krijuar është që të krijojmë mundësinë e lojës për të gjithë fëmijët, pavarësisht aftësisë. Këtë duam ta bëjmë dhe ta vazhdojmë si një eksperiencë të krijuar tashmë në Shkodër, në çdo kënd dhe në çdo hapësirë tjetër të lojës, kudo ku ne krijojmë në territorin e Bashkisë Shkodër. Shkolla 30-ori, apo edhe
qendra e zhvillimit janë dy institucione që ne kemi rinovuar tërsisht. Që do thotë që ne kemi përmirësuar infrastrukturën dhe shërbimet në shërbime të diferencuara pikrisht në këto dy institucione, të cilat po të shohim nga ato çfarë janë sot, krahasuar me ato çfarë ishin dje apo para 5 vitesh, përbëjnë një ndryshim thelbësor, gjë që ka impaktuar thellësisht tek shërbimi që ne i japim të gjithë atyre që përfitojnë shërbimin. Në vitin 2021, ne pas një pune shumë të vështirë, më se 2 vjeçare, kemi arritur të hapim me sukses qendrën për fëmijët me çrregullime të spektrit të autizmit, qendrën Harmonia. Ajo është qendra e parë publike e shërbimit për këta fëmijë dhe un jam shumë krenare që kemi mundësuar në Shkodër, por që nuk i shërben vetëm shkodranëve, i shërben të gjithë qarku të Shkodrës e përtej, dhe është një ndihmë shumë e madhe për familje që kanë një nevojë për mbështetje sepse është shërbim që kushton shumë. Dhe ne kemi mundësuar që të reduktojmë kështu shpenzimet e mëdha ekonomike që kërkon ky shërbim. E unë për këtë jam shumë krenare që Bashkia Shkodër ka mundësuar këtë. Ne jemi të ndërgjegjshëm që ka shumë për të bërë, do të vazhdojmë punën, do të vazhdojmë punën për përmirësimin e aksesit, do të vazhdojmë punën për përmirësimin e shërbimeve. Nuk e bëjmë dot vetëm, nuk e bëjmë vetëm me paratë e buxhetit, prandaj jemi sot këtu për të përgëzuar punën që bën që bëjnë organizatat. E në këtë rast, organizata e para tetraplegjikëve në Shkodër bën një punë të lavdërueshme, në mbështetje për shërbime të tjera që keni për ditë. Unë për këtë falenderoj me zemër sa i mirin. Mbasi të marrojmë fjalët për shëndet se unë duhet të ndalem pak në punën që bën organizata dhe sa i miri, pikrisht se jemi sot këtu për të celebruar bashkë 30-orin. Ju falenderoj të gjithëve që keni ardhur, keni gjetë kohën. Falenderoj prindrit edhe familjarët që na mbështesin dhe mbështesin të gjithë ata që kanë më shumë nevojë. Është sakrifici jo e vogël, është shumë e madhe, por ndihma juaj na ndihmon ne për me pas një shoqëni më të mirë. Dhe Bashkia Shkodër, duke qenë një ndër institucione që e mbështet dhe ka punon me organizatën e para tetraplegjikëve Shkodër, kam nderin të t'i dedikoj në këtë ditë të rëndësishme sa i mirit një falënderim dhe një certifikat mirënjohje për punën që ai bën për ditë. Do i them dy fjalë për këtë qëllim. Bashkë me kryetarin e këshillit, por edhe me institucionet e tjera, ne kur fillum punën para disa vitesh, atëhere zonja Kadia vazhdon të jetë një kosish, po atëhere drejtuese e shkollës, kishim një sfidë për para për të krijuar dhe fillum pak me një ambient shumë vogël për të krijuar një mundësi të vendodhjes së shoqatës për të filluar aktivitetin e për të zhvilluar aktivitetin. Në fakt, kur erdhi sa i mirë në Bashkinë e Shkodrës, në atë katin e pare, ka një ditë mas ditë si kjo, me e ko e kej që kujtoj, më duke i mua një përqasht, përqa po fletë. Jo se unë, se di se qëfar do të thotë, puna ime ma parë, në jetën teme, unë kam punu koordinatore për shëqatën e verve të Shqipërisë. Dhe di mirë qëfar do të thotë, por më duke si një po mundësi reale në një shkollë që ka një hapsirë, nuk e kisha verifiku këtë fakt. Dhe bashkë me Briselën, ne verifikuam vendin, ekzistoj mundësia, u hap dera, u mbyll dera, kujtoj, gati, u dukte si një mision i pa mundur me shumë vështirësi. Kur erdha mos do kosh, mas një 6 mujsh, po, ndryshimi ishte pas zyra shumë e bukur. Po, sa mirë, pas keni rregullu kaq shpejt. Mas 6 mujsh të tjera, erdhëm palestrë e pas prap ndryshime. Ne tha e përdorim këtë pas dite kur nuk e përdorin fëmijët për të bërë aktivitete. Erdha pas disa kohësh, krijuohi një magazin e mirë për të shërbyer personat me aftësi ndryshe. Pas disa kohë dhe çdo herë që un vi për të diskutuar për çështje që adresojnë personat me aftësi ndryshe, ka një ndryshim thelbësor të punës, të aktivizmit vullnetar, të mbështetjes, por edhe të lobimit për me bë punë më të mira për personat me aftësi ndryshe. Nuk ka qenë më përpara. Dhe ky ndryshim faktohet pikrisht nga iniciativa dhe angazhimi i Zotit sa i mirë. Prandaj, e zgjata pak për me thënë realisht atë çfarë ka ndodhur në territorin e Shkodrës. Kështu, unë kam ndjerë në kënaqësin që me këtë certifikat vlerësimi të përgëzoj për punën e pa lodhur, për kushtimin,
bashkëpunimin me Bashkinë e Shkodrës në favor të personave me aftësi ndryshe. Si një aktivist dhe lobues për të drejtat e kësaj kategorie sociale në organizma brenda dhe jashtë Shqipërisë, mbështetës dhe kontribues me të gjitha mundësitë për integrimin e personave me aftësi ndryshe në shoqëri. Falënderimi është nga të gjitha ne. Është gjithmonë kënaqësi për me kenë pranë jush. Dhe si që shikoni, kërkesës që gjithmonë sa i miri na banë, na bashkon të tonëve bashkë, për me tregu se ne jemi këtu në mbështetje të tuaj. Nismat e Bashkisë Shkodër janë gjithmonë të mirë sa ardhur edhe të mirë pritura, për me ju plotësu ju çdo kërkesë, çdo nevojë, për me ju aba jetën sa më pak të lehtë në përditshmërinë tuaj. Unë nuk du mu zgjatë shumë, dhe se du me ju thanë që jena këto për me ju mbështet, hap mas hapi për çdo kërkesë dhe nevojë që do të keni, qoftë nga ana institucionale, pa ashtu dhe nga ana njerëzore. Kështu që të kalojmë një ditë bukur së bashku dhe të ndajmë kujtime të bukura që do të na marrin edhe disa ditë. Jemi këtu për me ju mbështet. Faleminderit për ftesën që na keni bërë e na keni bërë me marrë pjesë me ju bashkë në këtë ditë bukur. Faleminderit. Është shumë kënaqësi me kanë pjesë në këtë takimin tuaj. Faktikisht për mua është hera parë institucionalisht që vi këtu në këtë takim, sepse unë kam kanë në një formë tjetër si drejtoreshë e shkollës që kena rregullu teknikalitetet që ju janë dashur për me organizu këtë festë. 30-ori është dita ndërkombëtare e njerëzve me aftësi ndryshe dhe nenave përpara përgjegjësive që duhet të përmirësojmë shërbimet që ne ju ofrojmë juve. Sigurisht ne kena ba, them se kena ba mjaftueshëm duke përmirësu infrastrukturën lëvizëse në trotuare, jemi duke vazhdu me investu në infrastrukturën e godinave qofshin shkollore, qofshin godinave të tjera të drejtorive të ndryshme dhe bashme, sa i mirin jena duke monitoru zbatimin e lehtësive që ne po përpiqena me ofru në këto godina. Sigurisht këtë vit është implementu në buxhetet dhe Blue Badge që ka fillu se cili nga ju tash i mundet me marrë një vend parkim të dedikum. Sigurisht ka prap punë për me u ba, sepse duhet përveç se me u vizu vendi që është i dedikum për ju, duhet edhe me u plotësu me tabela. Kjo është një detyrë që ne na ngarkohet ne dhe për ne është përgjegjësi e madhe me ardhë sot për para jush, sepse na vlen edhe një formë, na shërben si një formë llogaridhënie për çka kena bë edhe çka duhet me bë prapë ne për ju. E do doja që me thanë që jena institucionalisht jena të gjithë bashkë. Dhe me këtë du me thanë që ne jena të gatshëm, të hapur për t'ju ofru çdo mbështetje që ne të tre institucionet bashkë mundena me ju dhanë. Për ne është gjithmonë kënaqësi me kanë pjesë e festave tuja, por edhe është kënaqësi me ardhë edhe me diskutu me ju, edhe me ndihmu nevojat tuja. Unë do t'ju uroj gëzuar 30-orin, dhe vitin tjetër paqim prap gjana të mira me ju ofru në shërbim të komunitetit tuaj. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Sot është ditë e shënuar edhe për mua në fakt. Sot mushën 5 vjetë që s'kam prej punë me dorë. Në fakt, u po ta martu në atë kohë, si ishe i zoti me bo 2 punë, lash punën. Mi u pas kam najtë kretë kotë, jo, të është 5 vjetë, e kam bo ko i fmi në 2 vjetë. Do që me ditë ju, unë e kam njës jetën fix për i zeros. E me punë e me sakrificë, sot janë 15 milion lekë borqë. Në kur isha fmi, boba kishte qef me mbo artistë mu. Edhe më futi në shkollë për violinçel. Violinçeli është e vegjël e madhe. Është i vegjël e madhe. Po unë i shkurt violinçeli i gjatë. Unë një që i shkurt jam sa dhe fotën e pasaportës kur shkej me bëm djarrin ton trupin se nuk mjafton, a kupton?